Gjykata themelore në Prishtinë u caktoi masën e paraburgimit për një muaj 40 të arrestuarve të hënën në ndyshim për përfshirje në luftrat jashtë Kosovës. Avokati Besnik Berisha i të dyshuarit për terrorizëm Hadinurës në fakt konfirmoi për televizionin 21 se vendimi është marrë sot në mëngjes dhe se të pandehurit do të qëndrojnë 30 ditë në paraburgim në pritjet hetimeve të tjera. Imami Xhamis El Kudus në Gjilan, Zekeria Qerimi, është arrestuar derisa po fshihej në një mal. I arrestuari dyshohet jetë frymëzuesi kryesor i të rinjve kosovar për luftën në Siri dhe në Irak. Policia po ashtu ka arrestuar sot në mëngjes edhe të dyshuarin tjetër LK nga fshati Polac i Skënderajt, i cili akuzohet për veprën penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së përgjithshme në Kosovë. Operacioni fundit i policisë Kosovës që rezultoi me 40 të arrestuar, cilët dyshohen për vepra terroriste, dëshmoi përkushtimin e palikundër të këtij institucioni ndaj sigurisë kombëtare. Institucionet e Kosovës janë të përkushtuara të sigurojnë lirinë e gjithë qytetarëve të Kosovës, e kush nuk është në këtë anë do të përballet me dorën e rendit dhe ligjit, deklaroi presidentja e Kosovës Adibete Jahjaga gjatë vizitës që bëri në drejtorinë e përgjithshme të policisë së Kosovës. Sot në Prizren në moshën 79 vjeçare ndroi jetë Mediha Bytyçi Blaca, bashortja e detarit Qazim Blaca. Mediha Bytyçi ishte ndër femrat e para të emancipuara në rajonin e Prizrenit. Ishte aktive në shoqërinë Agimit si dhe ushqua në aktivitetet shumta për ngritjen dhe emancipimin e gruas shqiptare. Varrimi të ndjerës bëhet sot në orën 17 në varrezat e qytetit në Prizren. Kandidati për president të Brazilit Eduardo Campos humbi jetën tragjikisht pas rrëzimit të aeroplanit të tij privat në një vendbanim 60 kilometra nga qyteti São Paulo. Presidentja e Brazilit Dilma Rousseff ka shpallur rrëzi 3 ditëshe dhe ka pezulluar fushatën e saj për zgjedhje. Zgjedhjet presidenciale në Brazil mbahen më 5 tetor. Aeroplanet luftarak izraelit kanë bombarduar caqet në Ripin e Gazës në shenjë hakmarrje ndaj sulmeve me raketa të palestinezve që janë kryer përkundër marrëveshjes për armpushim. Zyrtarët e televizisë palestineze Hamas thonë se nuk janë përgjegjës për hedhjen e raketave, të cilat nuk kanë shkaktuar dëme ose viktima në njerëz. Në Kosovë vazhdon të mbaj mot kryesisht i kthjellët, meteorologët thonë se temperatura maksimale sot do të shënoj 35 gradë Celsius. Do që të lajmet flesh.